Parim 1 kunder, 14 abstenim, s'ka. Atër rëzohet dhe kjo nisëm. Rëzimi komisione vetimore, blokimi reformës zgjedhore, përjashtimi deputetëve të opozitës dhe mospranimi asnjë nisme ligjore të përfaqësuesve të pakicës, ka si dhe reagimin e grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Një ditë pas paralajmërimit nga kreu i grupit Gazmend Bardhi se opozita do të shkojë në masa ekstreme, një prej tyre është konkretizuar në komisionet parlamentare. Ligjvënësit opozitar kanë debatuar me majorancën dhe kanë praktikuar punimet në shenjë proteste. Betejë opozitarëve nisi nga komisioni ligjeve, ku në rend dite ishin 5 nisma ligjore të tyre që u rrëzuan nga majoranca. Në mendjes, kuptoni çfarë flisni. Po brutalizohet kushtetuta në çdo gërm për jush. Nuk ka ndodhur kurrë kjo më parë. Zonja Felaj, unë do respektoj kur të flisni juve. Kur të jeni, kur Zonja Felaj, kur të jeni duke drejtuar seancën do kërkoj një gjë. Ktu jeni antare një sesion. Keni 13 ditë që keni përjashtuar kolegët këtu që nuk vinë dhe nuk i mundsoni të jenë në mbledhje. A ka mundësi të sqaroni këtë dhe opinionin publik? Pse përjashtimet zgjasin 13 ditë për kolegët tan, ka filluar me datën 6? Dhe akoma nuk lejohen kolegët të vinë në mbledhjet komisionit ligjeve. Çdo ditë një histori, ju lutem. Zoti Bardhura ankimojnë nëse si jeni dakord tani. Ku ti ankimojnë? Kemi një siklet shumë të madh që merrni gjithë kohën për retor. Në debat u përfshi edhe deputetja Tabaku, të cili si kërkuan nga majoranca që të tërhiqte nismën e saj për ndryshimin në ligjin e koncesioneve dhe për prokurimet publike. Kushe unë do t'i propozoja që të tërhiqte nismën edhe ato lutem të tërhiqte nismën dhe propozimet që kishte t'ia dërgonte grupit punës. Qëndrimi im ka qenë shumë i qartë. Ne nuk jemi këshilltarë të qeverisë. Ne kemi bërë një propozim me shumë seriozitet, të cilën kemi që në 8 vjetor që e kemi prezantuar. Në qoftë se dhe zoti Gjoxhi do na këshilloj që ne sugjerimet t'ia çojmë qeverisë që çofi qeveria i merr apo nuk i merr, mua më duket domethënë e pa logjik kjo mënyrë. Edhe në komisionin e ekonomisë ishte e njëjta panoramë. Ku opozita pas debateve braktisi mbledhjen. Të paktën në këto 2 vite kemi qenë shumë serioz në veprimtarinë tonë, duhet të vazhdojmë të tillë, por respekti për ligjin, respekti për të drejtat e deputetëve duhet të jetë reciprok. Është përgjegjësi më e madhe e juaja të respektoni deputetët e minorancës. Bujar, për respekt, pasi na u drejtove, mirë ata që na kërcënuan. Fal, bujar. Mirë ai që na kërcënoi, domethënë që do na bëj njërën se s'kemi parë gjë, akoma do na i bëj ai. Si ai un kam parë bujar nga 96-a e këtej me automatik në dorë, jo si ai. Vazhdo. Nuk është halli juaj, halli shqiptarëve, kaq ditë them. Juaj nuk ishte shumë. Ti opozita braktisi punimet edhe në Komisionin e Sigurisë dhe ato të veprimtarive prodhuese.